Në gjendje të rënduar psikologjike, Ronaldo Sharka i futet me kokë palestrës. Gazetari i njohur Ronaldo Sharka ka ndarë së fundmi me ndjekësit e ti një moment të vështirë dhe shumë personal nga jeta e ti. Përmes një video ku tregon ndryshimet fizike në trupin e ti, a i ka pranuar se ka kaluar disa vite në një gjendje të rënduar psikologjike. Gjatë saj kohë Ronaldo pranon se nuk është kujdesur për trupin e ti duke konsumuar ushqime të pashëndetshme dhe duke lënë veten pasdore. Sidoqoftë ai ka vendosur që të ndryshojë këtë situatë dhe tashmë ka nisur një regjim të ri që përfshin palestrën dhe reduktimin e ushqimeve që dëmtojnë shëndetin e ti. Në këtë periudhë, postimesh me foto perfekte pa celulit në plazh, po zgjedh të publikojë diçka reale nga jeta ime. Po, ky dhe kështu jam unë, të paktën për një periudhë 2-3 vjeçare deri në ato ditë që kam xhiruar veten në një gjendje të rënduar psikologjike, ku më pas mundesh të merja vendimin për të nisur palestrën. Mendoja se forca e urisë për të ngrënë dhe pirë pisliqe orar pa orar ishte më e madhe se unë dhe më ka udhëhequr për një kohë shumë të gjatë. Këtë periudhë të gjatë e kam shijuar shumë për shkak se haja kur doja dhe çfarë doja, por edhe kam qarë shumë për shkak të komenteve. Njerëz, hiqni dorë nga ushqimet e shpejta në rrugë, hiqni dorë nga pijet me gaz dhe ngrënja pa orar. Ju mund ta kontrolloni veten dhe urinë tuaj. Mos përfundoni si unë ku sot, më duket sikur po nis jetën nga e para pasi më duhet shumë punë të normalizoj trupin tim. Faza e parë është pranimi, unë e pranova veten. Faza e dytë është të filloni të ndryshoni. Ju dua, shkruan Ronaldo.